Me hir të Zotit do desha të lexoj diçka nga fjala e Perëndisë. Vëllezër, jemi në Ungjilli sipas Gjonit. Ungjilli sipas Gjonit, kapitulli 21. Do të lexojmë 17 vargje. Ta shohim me vëmendje vëllezër, aleluja. Çfarë do të na japë Zoti sot? Pas këtyre gjërave, Jezusi iu shfaq përsëri dishepujve pranë detit të Tiberiadës. Dhe u shfaq në këtë mënyrë. Simon Pjetri, Thomai i quajtur Binjaku, Nathanaeli nga Kana e Galilesë, të bijtë e Zebedeut dhe dy të tjerë nga dishepujt e tij ishin bashkë. Simon Pjetri u tha atyre, po shkoj të peshkoj. Ata i thanë, po vijmë edhe ne me ty. Dolën dhe hipën menjëherë në barkë. Por atë natë nuk zunë asgjë. Në mëngjes herët Jezusi ndenji tek bregu, megjithatë dishepujt nuk e kuptuan se ishte Jezusi. Dhe Jezusi u tha atyre, o djema, a keni ndonjë gjë për të ngrënë? Ata u përgjigjën, jo. Dhe ai u tha atyre, hidhni rrjetën në të djathtë të barkës dhe do të gjeni. E hodhën pra dhe s'mundën më ta tërhiqnin nga shumica e peshqve. Atëherë dishepulli të cilin Zoti e donte i tha Pjetrit, është Zoti. Simon Pjetri kur dëgjoi se ishte Zoti u mbështoll me rrobë, sepse ishte i zhveshur dhe u hodh në det. Dishepujt e tjerë përkundrazi shkuan me barkë sepse ishin shumë larg nga toka, vetëm nuk ishin shumë larg nga toka, vetëm 200 kubitë, duke tërhequr rrjetën plot me peshq. Mbasi dolën në tokë panë një zjarr me prush dhe mbi të peshk dhe bukë. Jezusi u tha atyre, sillni këtu disa nga peshqit që zutë tani. Simon Pjetri hipi përsëri në barkë dhe nxori në tokë rrjetën plot me peshq të mëdhenj 153. Dhe megjithëse ishin aq shumë, rrjeta nuk u shqye. Jezusi u tha atyre, ejani të hani mëngjes. Por asnjë nga dishepujt nuk guxonte ta pyeste kush je, duke e ditur se ishte Zoti. Atëherë Jezusi erdhi, mori bukën dhe ua dha atyre, po kështu dhe peshkun. Kjo ishte e treta herë që Jezusi iu shfaq dishepujve të vet, mbasi ishte ringjallur së vdekuri. Mbasi kishin ngrënë Jezusi i tha Simon Pjetrit, Simon nga Jona, a më do ti mua më shumë se këta? U përgjegj, po Zot, ti e di se unë të dua. Jezusi i tha, kulloti qengjat e mi. Përsëri e pyeti për të dytën herë, Simon nga Jona, a më do ti mua? Iu përgjegj, po Zot, Ti e di se unë të dua, Jezusi i tha, ki kujdes për delet e mia. E pyeti për të tretën herë, Simon nga Jona, a më do ti mua? Pjetri u trishtua pse e pyeti për të tretën herë, a më do ti mua? Dhe iu përgjigj, Zot, ti di çdo gjë. Ti di se unë të dua. Jezusi i tha, kulloti delet e mia. Amin. E falënderojmë Perëndinë motra vëllezër, aleluja, për fjalën. Fjala motra dhe vëllezër, aleluja, është vërtet ushqimi ynë, është vërtet pasqyra jonë, ku ne shohim veten tonë, dobësinë tonë, rritjen tonë, sa të pëlqyer jemi në sytë e Perëndisë, në fjalën e Perëndisë e shohim. E falënderojmë Perëndinë. Fjala vëllezër është kaq shumë e rëndësishme në jetën e besimtarit. Sa nuk mund, motra dhe vëllezër, aleluja, besimtari të jetojë pa fjalën e Perëndisë. Sepse aty vërtet, motra dhe vëllezër, ne shohim dhe marrim kuptimin e thirrjes hyjnore të Perëndisë. Nuk është thjesht motra dhe vëllezër, Zoti më thirri, më zgjodhi dhe ne ndoqëm Jezus Krishtin. Fjala e Perëndisë, vëllezër, aleluja, na tregon rrugën tonë. Se si duhet i krishteri, motra dhe vëllezër, aleluja, të ecë në jetën e tij. Thamë pak më përpara, vëllezër, bij të Perëndisë. Por bij të Perëndisë, vëllezër, kanë një ndryshim shumë të madh në krahasim me njerëzit që na rrethojnë. Prandaj thamë është një emër shumë i madh, vëllezër, aleluja, të quhesh bir i Perëndisë. Pse? Sepse bijtë e Perëndisë, motra dhe vëllezër, aleluja, qytetaria e tyre është qielli. Kanë kuptuar thirrjen e Perëndisë, dashurinë e Perëndisë, që nëpërmjet Jezus Krishtit ne e pamë, dashurinë e Perëndisë, veprën që do të bëjë Perëndia për çdo njerin, motra dhe vëllezër, pa dallim, për çdo njeri që vërtet e pranon këtë flijim të Perëndisë, Zoti bën një vepër në jetën e tij. Zoti e ndryshon jetën e tij, vëllezër. Nuk mund vetë njeriu të ndryshojë, sepse kishim ligjin më përpara dhe njeriu nuk ndryshonte dot. Shikonte dobësitë e veta, por nuk mund të ndryshonte dot. Dhe Perëndia di motra dhe vëllezër, aleluja, dobësitë e njeriut dhe mundësitë e njeriut dhe erdhi vetë të bëjë këtë ndryshim në njeriu. Që çdo njeri që beson në këtë vepër të Perëndisë, në këtë flijim të Perëndisë, të mos humbasë, por të ketë jetë të përjetshme. Jezus Krishti erdhi i zgjodhi motra dhe vëllezër siç e shohim në fjalën e Perëndisë dishepujt. Me mënyra nga më të ndryshme. Dikujt i shkon në punë motra dhe vëllezër, aleluja, dhe i thotë më ndiq. Dikush dëgjoi ja qengji që heq mëkatin e botës. Atë duhet të ndiqni. Lanë çdo gjë dhe ndoqën Jezus Krishtin. Dikush tjetër në mërzinë e tij, në jetën e tij të vështirë, Zoti i tregoi madhështinë e tij, Pjetrit, dhe ai kuptoi vërtet që Zoti është ai që e thirri. Mënyra nga më të ndryshmet Zoti motra dhe vëllezër aleluja i thirri. Ashtu si çdo njerin prej nesh me mënyra nga më të ndryshmet Zoti na thirri. Dhe çfarë bëri në jetën tonë vëllezër? Ai tregoi madhështinë e tij. Tregoi dashurinë e tij, tregoi fuqinë e tij. Ne shihnim motra dhe vëllezër, aleluja, dorën e Zotit që vepronte në jetën tonë, që gjërat që ne s'mund t'i bënim, ne çliroheshim nga ato gjëra që ne s'i linim dot. Zoti vepronte në ne. Zoti i tregonte popullit motra dhe vëllezër vegime nga më të ndryshme. Dëgjonim nga vëllezër që thoshin, vlla, pashë Zotin. Vlla, Zoti më rrëmbeu në qiell, pashë tavolinë të shtruar. Vlla, pashë se si shërbehej atje në qiell. Pashë një dritë të fuqishme në dhomën time. Erdhi Zoti më shëroi, vlla. Vuri dorën në mua e pashë, vlla. E falënderojmë Perëndinë. Ashtu siç e shohim në fjalën e Perëndisë, Zoti erdhi veproi në jetën tonë. Është po ai Zot, motra dhe vëllezër, aleluja, që ne shohim në fjalën e Perëndisë. I njëjti Zot veproi me të njëjtën mënyrë dhe në ne, motra dhe vëllezër, lavdi emrit të shenjtë. Ashtu siç thirri dishepujt në atë kohë, ashtu thirri dhe të gjithë të zgjedhurit sot, motra dhe vëllezër, aleluja, në këtë kohë. Me të njëjtat mrekulli dhe fuqi, motra dhe vëllezër, aleluja, Zoti vepron edhe sot. Lavdi emrit të shenjtë. Por motra dhe vëllezër, të gjithë këta që Zoti i thirri, ju foli për gjërat e mëdha të Perëndisë, ju foli me shëmbëlltyra për mbretërinë e Perëndisë, ju foli motra dhe vëllezër, aleluja, për çfarë kishte ardhur dhe si do të mbyllej motra dhe vëllezër, aleluja, e gjithë kjo vepër e Perëndisë në ta. Do të kryqëzohem, ditën e tretë do të ringjallem, do shkoj t'ju pregatis vend dhe do të kthehem dhe do të vij t'ju marr që atje ku jam unë të jeni edhe ju, Kështu motra, vëllezër, aleluja, ju fliste Zoti të gjithë dishepujve që kishte thirrur. E falënderojmë Perëndinë. Dhe çfarë ndodh motra dhe vëllezër, aleluja? Dishepujt që panë motra dhe vëllezër të gjitha këto mrekulli me Jezus Krishtin, dishepujt motra dhe vëllezër, aleluja, që panë Lazarin të vdekur dhe Jezus Krishti mbas 4 ditësh e ringjalli. Panë motra dhe vëllezër të gjithë dishepujt që Pjetri ecte në det njësoj si Jezus Krishti. Panë motra dhe vëllezër, aleluja, që 5.000 burra u ushqyen me tre peshq dhe dy bukë. Dishepujt. Gjithë këtë fuqi, këtë vepër të Perëndisë, motra dhe vëllezër, aleluja, për çfarë? Që ata të besonin në çdo fjalë që Perëndia ju kishte premtuar. Dhe deri në momentin motra dhe vëllezër, aleluja, të kryqëzimit, ata ishin gjithmonë me Jezus Krishtin. Në asnjë minutë motra dhe vëllezër, ata nuk ishin të ndarë. Por kur ditën që Jezus Krishti u kryqëzua, Të gjithë ata e humbën motra dhe vëllezër, aleluja. U shpërndanë, thotë. Sa e rëndësishme është motra dhe vëllezër të shohim që në momentin që Jezus Krishti nuk është më në ne, njeriu motra dhe vëllezër i hyn frika, është i shpërndarë, nuk di ç'bën motra dhe vëllezër, aleluja. Dhe Jezus Krishti fillon t'ju shfaqet një nga një të gjithëve. Dy dishepuj po shkonin për në fshatin e tyre. Të kthehemi çdo gjë mbaroi. Ishim me Jezus Krishtin, vetëm për të flisnim, vetëm me, për të mendonim, ishim të gëzuar. Ishim me Jezus Krishtin. Por tani nuk është më midis nesh. Të kthehemi në fshatin tonë. Aty ku ishim më përpara. Në jetën tonë. Dhe Jezus Krishti pranë tyre, motra, vëllezër, aleluja, sepse Zoti thotë. Asnjëherë nuk do të të braktis. Në çdo situatë që të jesh, bija ime, biri im, thotë, unë jam me ty, thotë. Dhe bisedonin me njëri-tjetrin. Gjithë kjo që pamë, vetëm për kaq ishte. Tani që u kryqëzua Jezus Krishti, çfarë do bëjmë? Të kthehemi siç ishim më përpara. Dhe Jezus Krishti thotë, pse jeni të trishtuar? Si vjen Zoti motra, aleluja, në momente të vështira? Zoti vjen me dashuri. Dhe thotë, bija ime, biri im, pse je i trishtuar? Çfarë ka ndodhur? I kthehet dhe thotë, pse nuk e ke kuptuar ti akoma? Ne po flasim për Jezusin që e kryqëzuan. Ne e prisnim ditën e tretë sipas fjalës që ai na dha, do ishte midis nesh dhe na dita e tretë sot, dhe ai s'është. Dhe Zoti ju tregon motra vëllezër aleluja. Po a nuk thoshin shkrimet për të gjitha këto që ju shikoni? Po a nuk thonë shkrimet vëllezër për të gjitha këto që ne shohim? Pse ky trishtim në ju? Kur Zoti është pranë teje. Dhe ju fliste për të gjitha gjërat që kishin të bënin me ardhjen e Jezus Krishtit. Gjatë gjithë shkrimit, motra dhe vëllezër, aleluja. Dhe zemra e tyre u trondit. Dhe zemra e tyre gëzohej kur i dëgjonin nga dikush tjetër gjithë profecitë që ishin bërë për Jezu Krishtin. Dhe kur shkojnë në shtëpi motra dhe vëllezër, aleluja, e ftojnë edhe atë të vijë në shtëpinë e tyre. Dhe kur mori bukën e theu dhe ua ndau, bëri lutje dhe ua ndau atyre. Atyre iu hapën sytë. Mm. Atyre iu hapën sytë dhe lanë çdo gjë motra, shikoni, lanë çdo gjë dhe thanë të shkojmë t'ju themi vëllezërve tanë. Pamë Jezus Krishtin të ringjallë. Ai është i gjallë. Vrap motra dhe vëllezër, aleluja. E njëjta gjë me Pjetrin. Të trishtuar, thotë motra dhe vëllezër, aleluja, Pjetri, por jo vetëm. Simon Pjetri, Thomai, i quajtur Binjaku, Nathanaeli nga Kana e Galilesë, bijtë e Zebedheut, Dhe dy të tjerë bashkë me ta thotë, ishin të gjithë bashkë. Simon Pjetri ju tha atyre, shikoni me vëmendje vëllezër. Po shkoj të peshkoj. Ata i thanë, po vijmë edhe ne. Shumë i trishtuar, Pjetri, motra dhe vëllezër, çfarë të bëjmë? Do kthehemi përsëri aty ku ishim më përpara, në rrjetat tona, në varkën tonë, për peshk, motra, aleluja, në zanatin tonë. Dhe të gjithë të tjerët që ishin me ta, thotë ishin bashkë, edhe ata në të njëjtin situatë. Do vijmë edhe ne, edhe ne me ty. Dhe menjëherë, thotë, asnjë nga këta motra dhe vëllezër që ishin bashkë, nuk tha, Pjetër, ne Zoti na ka folur gjëra të tjera. Po ne Zoti na ka premtuar gjëra të tjera. A nuk e mbajti fjalën Zoti motra vëllezër, aleluja, deri në këtë moment? Do ndodhë kjo? Do ndodhë kjo me mua? Do ndodhin të gjitha gjërat? Besimi motra dhe vëllezër, aleluja. Në të gjitha gjërat që Zoti foli, ndodhën. Me ekzaktësi. Pse të ka mbytur trishtimi sot? Çfarë ndodh motra vëllezër, aleluja? Do kthehemi të peshkojmë. Do kthehemi përsëri aty ku ishim. Ishim të lumtur, motra, aleluja. Unë di dhe nga dëshmitë tuaja kam dëgjuar që Zoti na ka erdhur në momentet tona të vështira në jetën tonë. Dhe na tha dëshiron të vish me mua. Nuk na detyroi motra dhe vëllezër, aleluja. Na nxori nga balta, na nxori nga bota ku ishim, na çliroi nga prangat motra dhe vëllezër, aleluja, që ne nuk lëviznim dot, nuk bënim dot asnjë gjë, dhe na la të lirë. Dëshiron të më ndjekësh. E falënderojmë Perëndinë. Të gjithë bashkë thotë hypën në varkë. Aty ku ishim, motra, aleluja. Jezusi në mëngjes herët thotë ishte tek bregu, megjithatë dishepujt thotë nuk e kuptuan se ishte Jezusi. Dhe Jezusi ju tha atyre: O djema, a keni ndonjë gjë për të ngrënë? Ata iu përgjigjën, jo. Dhe ai u tha atyre, hidhni rrjetën në të djathtë të barkës dhe do gjeni. Gjithë natën, motra aleluja, se thotë këtu, herët në mëngjes, që do thotë tërë natën, ishim për të peshkuar. Kini zënë ndonjë gjë. Nëse do të kthehesh përsëri aty ku ishe më përpara, e ngop shpirtin tënd. Për atë që ti ke nevojë. Keni zënë ndonjë gjë? Jo, tha. Gjithë natën. Lavdi emrit të shenjtë, motra dhe vëllezër, aleluja. Gjatë gjithë kohës, motra dhe vëllezër, aleluja, në këtë botë të errët, njeriu nuk mund të marrë dot asnjë gjë. Nga të gjitha ato që ka motra dhe vëllezër, aleluja, nuk i shërbejnë njeriut. Prandaj në fjalën e Perëndisë mësojmë, shohim, lanë çdo gjë që kishin, sepse kuptuan që ato që kishin nuk ju shërbenin motra dhe vëllezër. Asnjë gjë nuk do të marrë njeriu me vete. Ashtu siç erdhi, ashtu do të ikë. Gjithë preokupimi i ynë motra dhe vëllezër, aleluja, duhet të jetë t'i pëlqej Zotit atij që më thirri. Apostull Pali, vëllezër, e falënderojmë Perëndinë, i konsiderova të gjitha pleh gjërat që kisha, lashë çdo gjë, sepse nuk më shërbente. Kur? Kur unë njoha Jezus Krishtin. Kur njoha Jezus Krishtin, vëllezër, gjeta një thesar, thotë, të paçmuar, që nuk mund të blihet. Lashë çdo gjë, thotë, shiti çdo gjë që kishte, për ta mbajtur këtë thesar, për ta patur të tijin këtë thesar. I shiti të gjitha. Lavdi emrit të shenjtë. Jemi thirrur vëllezër, e falënderojmë Perëndinë. Tash kemi gjetur hir përpara Perëndisë, është çmim i madh të të thërresë Zoti dhe të të thotë bir. Ky është thesari që ne kemi gjetur motra dhe vëllezër, aleluja. Për jetën e përjetshme. Është një thesar motra dhe vëllezër, aleluja, që jo gjithkush e ka. Njerëzit sot punojnë, punojnë për çdo gjë motra dhe vëllezër, aleluja. Dhe vjen një ditë për gjithë mundin tënd nuk shpërblehesh, nuk merr asgjë. Jezus Krishti thotë motra dhe vëllezër, do të punosh në arën time. Do të marrësh shpërblim. Nëse do të punosh për mua, do të të shpërblej unë, thotë Zoti. Dhe shpërblimi ynë motra dhe vëllezër, aleluja, është jeta e përjetshme. Lavdi emrit të shenjtë. Shumë preokupime motra dhe vëllezër ka në këtë botë. Pra, në shkrimet shohim Martën dhe Maria. Marta e kishte Jezus Krishtin në shtëpi. Dhe preokupimet e shpisë, motra dhe vëllezër, aleluja, të përgatiste çdo gjë, e la Jezus Krishtin atje, sepse kishte preokupime të tjera. Maria qëndroi në këmbët e Jezusit. E falënderojmë Perëndinë. Dhe Jezusi na jep një mësim shumë të madh, vëllezër, aleluja. Marta i tha, ti po preokupohesh për shumë gjëra. Por Maria zgjodhi atë që nuk do t'i hiqet kurrë. Preokupimet e tua mbarojnë një ditë, nuk vlejnë. Maria zgjodhi diçka tjetër. Atë që do ta ketë përgjithmonë motra dhe vëllezër. Hidhni rrjetën i thotë Jezus Krishti në të djathtë. Dhe atëherë do të gjeni. E hodhën pra dhe s'mund më ta tërhiqnin nga shumica e peshqve. Hodhën rrjetën ashtu siç u tha Jezus Krishti. Dhe thotë nuk mund ta nxirrnin nga deti. Atëherë dishepulli të cilin Jezusi e donte i tha Pjetrit, është Zoti. Simon Pjetri kur dëgjoi se ishte Zoti u mbështoll me rrobe, sepse ishte i zhveshur dhe u hodh në det. Mbasi dolën në tokë, panë një zjarr me prush dhe mbi të peshk dhe bukë. Jezusi u tha atyre, sillni këtu disa nga peshqit që zutë tani. Jezusi motra vëllezër aleluja ju kishte përgatitur për të ngrënë. Por po i mëson motra dhe vëllezër aleluja dishepujt e vet për planin që ka Perëndia. Unë ju nxora nga ajo botë dhe gjithçka kam përgatitur për ju të mos ju mungojë asnjë gjë. Por tani ndryshon thirrja e Perëndisë motra dhe vëllezër, aleluja. Ju dërgoj në botë me fjalën e Perëndisë që të zini shumë peshq. Që të bëni vullnetin e Perëndisë. Nuk do t'ju mungojë motra dhe vëllezër thotë asnjë gjë. Por detyra e të zgjedhurve sot motra dhe vëllezër aleluja është t'i shërbejnë kësaj vepre të madhe shpëtimi. Ju zgjodha, thotë Zoti, motra dhe vëllezër, aleluja, të jeni peshkatarë njerëzish. Kjo është detyra e çdo besimtari sot, vëllezër e falënderojmë Perëndinë. Peshkatar njerëzish. Njerëzit sot, motra dhe vëllezër, humbasin. Humbasin në paditurinë e tyre. Kanë nevojë të dëgjojnë për shpëtimin, motra dhe vëllezër. Dëgjojnë në botë, motra dhe vëllezër, për çdo gjë. Vetëm për të shpëtuar veten nuk dëgjojnë. Dhe për këtë jemi caktuar ne të gjithë. Shpërndajeni në të gjithë botën, thotë Zoti. Shpërndajeni lajmin e mirë, lajmi i mirë. Kur në momente të vështira, lajmi i mirë është Jezusi të do. Jezusi u flijua dhe për ty. Jezusi, motra dhe vëllezër, aleluja, erdhi u flijua që ti të jetosh të kesh jetë të përjetshme. Të të çlirojë nga të gjitha vuajtjet, motra dhe vëllezër, aleluja, nga të gjitha rëndesat e tua. Çfarë duhet të bëjmë? I thanë Pjetrit. Pendohuni, i thanë. Është kaq e thjeshtë, thotë motra dhe vëllezër, aleluja, pendohuni. Dhe nëse vërtet njeriu, motra dhe vëllezër, aleluja, pendohet në zemrën e vet, për të gjitha ato gjëra që ka bërë motra dhe vëllezër, aleluja, dhe e pranon Jezus Krishtin si Zot të tijin, është një vepër shumë e madhe. Bën një ndryshim të madh motra dhe vëllezër në jetën e një njeriu. Ndodh një ndryshim i madh, nuk është thjesht vetëm u pendova. Pendimi sjell ndryshim. Pendimi nuk është motra dhe vëllezër, aleluja, sot u pendova, të nesërmen përsëri u pendova. Nuk është kështu motra dhe vëllezër. Kur pendohet njeriu do të thotë të kthehet nga ajo rrugë që ishte. Kthehet dhe ecën në një rrugë tjetër. Ky është pendim. Nuk është më atje ku ishte, nuk ecën ashtu siç ishte, por ka marrë një rrugë tjetër. Ky është pendimi. Dhe nëse vërtet njeriu është penduar, është në një rrugë tjetër, Zoti do të bëjë vepër në ky njeri. Aleluja. Unë s'kam për t'ju lënë, unë s'kam për t'ju braktisur, tha Zoti. Jezusi ju tha ejani të hani mëngjes. Por asnjë nga dishepujt nuk guxonte ta pyeste kush je, duke e ditur se ishte Zoti. Atëherë Jezusi erdhi, mori bukë dhe ua dha atyre, po kështu dhe peshkun. Kishte përgatitur për të gjithë të hanin, motra dhe vëllezër, aleluja. Peshqit që do sillnin ata, ishin do t'ia sillnin Jezus Krishtit, ishin njerëzit, motra dhe vëllezër, aleluja. Bukën tënde e siguron Perëndia. Lavdi emrit të shenjtë. Dhe shiko si thotë këtu. Ishte hera e tretë që Jezusi iu shfaq dishepujve të vet pasi ishte ringjallur së vdekuri. Por ata përsëri, motra dhe vëllezër, aleluja, kishin nevojë për diçka tjetër. Ishin 500 veta, motra dhe vëllezër, aleluja, kur Jezus Krishti në ditën e 40 pas dhe, pasi u ringjall, u ngjit lart në qiell. Dhe Zoti ju bëri një premtim para se të ikte, nuk do t'ju lë vetëm, por do t'ju dërgoj ngushëlluesin, frymën e shenjtë, rrini bashkë derisa të mbusheni me fuqi nga Perëndia. Mbas 10 ditësh, motra vëllezër, aleluja, nga 500, 120 ishin që rrinin bashkë dhe prisnin fjalën e Perëndisë të realizohej. Dhe në ditën e Pentikostisë, thotë, në ditën e 50 motra dhe vëllezër, aleluja, erdhi premtimi i Zotit. Fryma e shenjtë e Perëndisë që të bëhej vepra e Zotit me dishepujt. Pa frymën e Perëndisë, motra dhe vëllezër, nuk kishte vepër të dishepujve. Kishte shikonin fuqinë e Perëndisë. Por vepër të dishepujve nuk shohim motra dhe vëllezër. Vepra e dishepujve filloi kur fryma e shenjtë zbriti mbi ta. Ata ishin mbledhur të gjithë bashkë. Dhe kur u mbushën me frymë të shenjtë, motra dhe vëllezër e falënderojmë Perëndinë. Dhe të gjithë njerëzit ishin rreth tyre. Pjetri motra dhe vëllezër, aleluja, bëri predikimin e parë nëpërmjet frymës së shenjtë. Dhe çfarë ndodhi? Me predikimin e Pjetrit që ishte mbushur me frymë të shenjtë, motra dhe vëllezër, u penduan 3000 veta. I dhanë zemrën Zotit 3000 veta vëllezër. Ne falënderojmë Perëndinë. Dhe nuk ishte ndonjë predikim motra vëllezër, ë, mbresëlënës me fjalë të bukura, jo. Atë Jezus që ju e kryqëzuat, Perëndia e ngriti në qiell. E falënderojmë Perëndinë. Që ju e kryqëzuat. Që ju nuk e pranuat. Që ishte midis nesh. Ku e gjeti Pjetri këtë fuqi? Aleluja. Pjetri që e mohoi. Përpara 30 ditësh, 40 ditësh. E mohoi. Nuk e njohu fare. Sot Pjetri ju drejtohet të gjithëve dhe ju thotë, ju atë që kryqëzuat, Zoti e ka ngritur motra dhe vëllezër, aleluja, falënderojmë. Vepra e Zotit në ditën e Pentikostisë. Prandaj nuk mund të ketë vepër motra dhe vëllezër në asnjë njeri nëse fryma e Perëndisë nuk është me ta. Nëse fryma e Perëndisë nuk vepron motra dhe vëllezër. Nuk është as për njohurinë, as për diturinë, por fryma e Perëndisë bën vepër. Lavdi emrit të shenjtë. Prandaj që të gjithë vëllezër e falënderojmë Zotin. T'i kërkojmë Zotit që fryma e Perëndisë të jetë fuqishëm në çdo person. Sot fryma e shenjtë foli diçka, motra dhe vëllezër, aleluja. E dëgjuat se çfarë tha. Të kam dhënë, tha Zoti, një talent. Mos e fshi. Mos u përpiq ta fshehësh, ta humbësh, ta lësh diku, por vëre në punë. Sepse Zoti do vijë një ditë motra dhe vëllezër dhe do të të thërrasë dhe do thotë të dhashë një talent. Çfarë bëre me atë që të dhashë unë? Po nuk kisha kohë, po fëmijët, po preokupimet e kësaj bote, Zoti thotë, unë të thirra, jo me detyrim, unë të thashë dëshiron, të vish me mua. Shpërblimi në arën time, në punën që unë të kam thirrur, është jeta e përjetshme. E falënderojmë Zotin. Që të vish me mua të punosh të kam dhënë një talent, ta vësh në punë. E falënderoj. Sa përgjegjësi, motra dhe vëllezër, aleluja, duhet të ketë çdo njeri që përmend emrin e Jezus Krishtit. Nuk është kaq e thjeshtë, vëllezër, aleluja. Duhet të kontrollojmë jetën tonë. Duhet të kontrollojmë gojën tonë. Sjelljet tona, vëllezër, aleluja. Si bij të zgjedhur të Perëndisë. Sepse me sjelljet tona, me gojën tonë, me jetën tonë, ose lartësojmë emrin e Perëndisë, ose e blasfemojmë atë. Është shumë e rëndësishme, vëllezër, haleluja, të tregohemi të kujdesshëm në marrëdhëniet tona me njëri-tjetrin. I thotë Jezus Krishti, këtu Pjetër thotë, më do ti mua më shumë se sa të gjitha këto që janë në botë, që ti kërkon, ti e di që unë të dua. Ke një detyrë për të bërë. Kulloti delet e mia. Kujdesu për delet e mia. Ushqeji delet e mia. Puno për to. Për këtë të kam thirrur, thotë Jezus Krishti. Falënderojmë Zotin, çdo njeri nga ne, motra dhe vëllezër, është thirrur për një vepër. Që ta ruajmë dhe ta mbajmë këtë emër që na ka dhënë Zoti, bij të Perëndisë. Le të shohë gjithsecili dhe ti ta pyesë gjithsecili Zotin, cila është puna ime? Cila është ajo që ti dëshiron unë të bëj, Zot? Më mëso, Zot, më drejto, Zot. Të bëj atë që është e pëlqyer në sy. Shpeshherë ne përpiqemi të bëjmë atë që na pëlqen ne. Duhet bërë kjo, sepse nga kjo del kjo dhe i dimë t'i bëjmë llogaritë. Po, për veprën që Zoti na ka thirrur motra dhe vëllezër, i bëjmë ndonjëherë llogaritë që po të bëj këtë Zoti do më japë këtë, Zoti do më japë këtë. Kjo është thirrja e Perëndisë për çdo njeri nga ne. Të bëjmë llogaritë që t'i pëlqejmë Zotit. Që atë talent që Zoti na i ka dhënë, ta dyfishojmë motra dhe vëllezër, lavdi emrit të shenjtë. Që të dëgjojë në orën e fundit, shërbëtor i mirë dhe besnik. Në të vogla qëndrove besnik, në gjëra të mëdha do të të vendos. E falënderojmë Perëndinë. Për këtë jemi thirrur vëllezër. Që kur të shfaqet ai, jeta jonë, ai, jeta jonë motra dhe vëllezër. Jo kjo jetë, jeta jonë është Jezus Krishti. E falënderojmë Perëndinë. Kur të shfaqet ai, Zot, ne do jemi të ngjashëm me të. Kjo është vepër e Zotit, vëllezër, aleluja. Prandaj preokupimi ynë duhet të jetë si t'i pëlqej atij që më thirri. Lavdi emrit të shenjtë. Zoti të na japë forcë vëllezër. Zoti të na japë frymën e shenjtë me fuqi, që ne të ecim sipas vullnetit të tij. Amin. Zoti ta bekojë këtë fjalë.